Amaneti i tyre u përmbush, gjën e marashprogni do prehen në atë dheun e tyre, për i cilit u larguan si shkak i dhunës komuniste. Ishte viti 1948, kur ata arritën largohen për tjetuar derin ditet e fundit jetës e tyre në Bruxelles të Belgjikë, me një ceremoni që u organizua edhe rivarimi trupave të tyre, por dhe përkujtimi i 7-vjeçarit në Duoprogni, i cili në moshën 7 vjeçe do vdiste në kampin famkeq të Tepelenës. Kontributi i Gjon Prognit dhe i Marash Prognit për çështjen kombëtare është i madh. Dëshira e tyre për një Shqipëri të lirë dhe të bashkuar i detyroi që të arratiseshin në mërgim, ku dhe do zhvillonin veprimtarinë e tyre patriotike. Në ceremoninë e rivarrimit të eshrave të tyre morën pjesë personalitete të shquara të jetës publike dhe politike, si Nalsia Ti, Prinz Leka i dytë, kryetari i Bashkisë së Shkodrës, Bars Pahia, personalitete të ndryshme, ishte përndjekur politik si dhe përfaqësues të forcave politike. Është një ceremoni në fakt me simbolika të forta, pasi janë Gjon Progni edhe Marash Progni, por edhe djali i tyre 7 vjeçar janë simbol i rezistencës antikomuniste, të një prej zonave dhe viseve ma me pesh dhe me ma shumë kontribute në luftën dhe në përballjen kundra regjimit komunist. Gjon Progni, një akademik, një intelektual, poet, shkrimtar i përmasave përtej shqiptare, i persekutuar nga regjimi komunist, i përndjekur, ai dhe familja, u kthyn në një farë mënyrë në simbol të luftës kundra komunizmit të një zone të tërë, në një krahine të tërë. Kthimi i tyre në vendin në vendin e tyre të lindjes është një simbolike fort dhe prezenca ime këtu është pikërisht për të konfirmu faktin se ne nuk i harrojmë personalitetet dhe figurat e shquara të zonës tonë dhe jo vetëm marë kombëtare. Për në mua është shumë e rëndësishme me kanë prezent edhe me nëru edhe me vlerësu këto bitë e familjes Progrit, të cilet kanë pas një aktivitet të theksum antikomunist. Ne duhet të flasim ma tepër për këto probleme edhe qenja e unë këto difton rëndësin e kësaj nërimit këtyne figurave. Është një nderimi munguar dhe një ringjallje e kujtesës. Është një tentativë e individëve të lirë, vërtet të djathtë që kanë luftuar, kanë dhënë jetën për këtë vend, të cilët privatisht, fatkeqësisht duhet të them, privatisht përpiqen të mbajnë gjallë mungesën, atë kujtesën e munguar në këto 32 vite nga ajo ashtu quajtur demokraci. Pra nuk është për mua, nuk është një ceremoni mortore, nuk është një ceremoni varrimi, është një ceremoni fisnike për ngjalljen e kujtesës këtij kombi. Arratisja ishte shumë e dhimbshme për ata që ikshin jashtë atë dheut, ishte shumë e dhimbshme sepse ata i dishin pasojat. Arratisja shkaktonte dhe persekucionin tek familja. Këta erdhen familjarët e këtyre i prunë në kampin e Qfarosjes të Tepelenës. Flasësh për kampin e Tepelenës, përsëri them që duhet me ju lutë Zotit me dhanë fortë, sepse kujtesat të shpalos në gjarje mjaft tragjike. Në atë kamp kanë vdek afërsisht 800 veta, po në mes të tyne janë 300 fëmijë që kanë humbë jetën, nërta edhe një djalë i vogël, me thanë ma mirë një engjëll i vogël, se fëmijët ngjajnë me engjëjt, janë krejtësisht pafajshëm, në moshën 7 vjeç. Vdekjet e këtyre ishin shumë të dhimbshme, edhe shkaku ishte mungesa e higjienës, mungesa e ushqimit, e cila shkaktonte shumë smundje. Pra aty kanë vdek rreth 300 fëmijë në kampin e Tepelenës. Pa ajo çka e bën më të dhimbshme është se këto 300 fëmijë edhe të tjerë të më shumë që kanë vdekur në atë kamp edhe sot janë pa varë.
Gjon Progni i lindur në Salc Lekbibajve të Tropojës në vitin 1901, i edukuar fillimisht nga etrit franceskan në fshatin e tij të lindjes, në vitin 1932 arrin që të përfundoi me sukses akademinë ushtarake në Rom të Italisë dhe më njëherë nisi punën si oficer i lartë në disa zona të ndryshme të vendit. Gjonbalas apo ishte kthyer në Shqipëri pas mbarimit të akademisë ushtarake në vitin 1932, kishte filluar punën oficeri i lartë në mbretërinë e Metzogut, drejtues gjendarmerie në qytete të ndryshme, Lushnjë, Burrel, Krum, Baramçur dhe së fundi kryetar i postës se gjandarmërisë legalitetit Lekbibaj në vitin deri në vitin 1924. Në vitin 1926 Gjoni arrestohet nga forcat partizane dhe dërgohet në qendër rreth Dukagjinit kodeshën Gjergj për ta pushkatuar pa gjysë si armik të pushtetit të ri komunist për të vetmin shkak se ishte i aftë dhe antikomunist, i angazhuar në Partinë e Legalitetit që nga themelimi i saj dhe pjesëtar në organizatën antikomuniste Nik Sokolit. Fatmirësisht Gjoni shpëton nga dënimi kapital pa gjyq, por e dendrojt me burgim në Shkodrë dhe në vitin 1928, i cili lirohet nga burgë dhe kthehet për pak kohë në vendlinje, por i vëzhguar çdo hap lëvizje dhe përsëri vazhdon luftën kundër vendosjes së regjimit komunist në Shqipëri, si dhe bashkohet organizatës antikomuniste të hoqur nga Nik Sokoli i fshatit Ptohësh Mërtur, të cilët krijuan lidhje të forta dhe mbështetje nga shërbimet anglo-amerikane për të luftuar sistemin e egër që po instaloi në Shqipëri. Në këtë kohë duke qenë ekspozuar dhe në rrezik vendosi largohet nga Shqipëria dhe ngushtet në vitin 1948 së bashku me djalin e vllajt Marashin dhe bashkëshatarët e tij Pal Çeka, Zer Delia, Bub Matoshi dhe Mira Shoka rrahitën mendimin e shërbimeve anglo-amerikane në Kosovë për të luftuar nga jashtë me çdo mjet instalimin e këtij komunizmi, sigurisht edhe për bashkimin e tërë shqiptare për lirinë dhe demokracinë. Gjon Progni lë pas vetes djalin e tij të vogël Ndue Progni, i cili, edhe pse vetëm 4 vjeç, së bashku me gjithë familjen i burgosin dhe i dërgojnë në kampin Fantkeq të Tepelenës, ku në vitin 1951 Ndue Progni do vdiste, eshtrat e cilit nuk gjinden ende sot. Ndue Progni, djali i Gjonit, lindur me 28 parë 1924 dhe vdiste në internim në kampin e Tepelenës në vitin 1951, moshë 7 vjeçare, nga sëmunja dhe uria, si dhe kushtet e vështira të jetesës në kampin Famkeq të Tepelenës, i cili është pavarë dhe nuk e dihet se kujt po shkojnë eshtrat. Pasi nga qëndrimi i trupit të vdekur mbi turrën e Druve, gjithë natën në shi e morën dhe e zhdukën pa gjurmë. Tashi unë maj mend që në krevatin e Tush Balës luishna me Nuën. Ajdaja Tush kishte një 100 sa vjeç, dhe kishë litarin prej në tratë, me rëtullohë se i shumë i vjetër, po punuke, tërë ditën punuke. Dhe moj mëndë që shumë i vogël ka qenë ndovë, ta shë kanë 3 vjeqë, ma shumë nuk e di mirë, po e di që kanë moj vogël zonë. Dhe atë ditë që ka deshtë me ikë Gjon Bala, me dalja shtetit, ka shku djali ju ka putë, kur ka rruhet a ju, e ju ka putë për para, si kur shkonë fëmijat e jati, kur rruhet. I ka thonë babi largo, se për malë të botë nuk të la. Shkoj disa vjetë, ajo, shoqja ndajti në internim të Tepelenë. Aty pësoj si kur shumë të tjerë vdishën fmi, kanë vdekë jashtë zakonisht, po në ndërta vdishë edhe djali i Gjonit. Vdekja ti ishte jashtë zakonshme, shumë e papritun, se vujtjet dhe ushqimi ishin jashtë zakonshme aty. Parimi është banë një brg lumit, ku kur u rrit lumi, i kanë marrë eshnit dhe nuk është gjetë ma eshnit e tij. Gjon Progni nuk e ndërpreu luftën diplomatike dhe përpjekjet kundër komunizmit në Europë, Amerikë dhe kudo në bashkëpunim me mbretin Zog dhe shqiptarët. Patriot Gjon Progni e Manash Progni, me një pjesë të grupit të cilët u arratisën nga Shqipëria, u vendosën në Bruksel të Belgjikës për të jetuar me status veçantë të mbrojtur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por me mendje e zemër për të kthyer sa më shpejt në Shqipërinë e Lirë, ku arriti një periudhë ishte edhe nën kryetar i Komitetit Shqiptar në Bruksel. Derisa vdiq, Gjon Progni luftoi pa kompromis kundër komunizmit dhe për të sjellë demokracinë. Gjatë jetës i përkështuan përpjekje diplomatike kundër komunizmit që ishte kombëtare shqiptare për një Shqipëri etnike të bashkuar të trojeve të Kosovës, Qamërisë, Luginës Preshërës, Malit të Zi dhe Iliriadës me trupin mëm. Ndaj po të na shikonin sot do të ishin të lumtur, sepse gjenden vëzër e motra nga gjithë Shqipëria trevat e kumit, që dhe do thonin kontributi, sakrifica jonë, për liri e demokraci, për bashkim kombëtar u shpërblye, prandaj ta gëzoni Shqipërinë e Lirë. Një moment significativ në këto ditë kur në kam qenë në Bruksel për marrjen e eshtrave, shqiptarët atje patriot me dërguan në sheshin dhe në lagjen Skanderbeg, ku në vitin 1967 Gjon Bala Progni
me iniciativën dhe firmetarët së bashku me shqiptarët e tjerë, kërkuan dhe vendosin busin e gjeshka cërori e Skanderbeut, i cili rezaton sot në këtë qytetin e Evropës si kalos i lirisë. Gjoni së pronte ka dhe gjithë tuaja dhe kishtë një orime gramatik, gjoni angleze, francezi, italian dhe se bërkratisht, dhe ka patë shumë afsi dhe në këntari literar ku ka shkruar poezi, proze, dhe tërgime të ndryshme, publicistike, historike. Gjon Progni vdiq me 25 shkurt të vitit 1973 në Bruxelles, kurse Mara Shprogni me 2 shkurt të vitit 1987. Gjelo Shprogni së bashku me të afrimit e ti, që nga fillimet e viteve 90, kanë bërë përpjekje të vazhdueshme për të rikthyer eshtrat natë. Vlerësimi për punën dhe sakrificën për çështjen kombëtare dhe kontributin antikomunist erdhi edhe nga përfaqësues të ndryshëm që morën pjesë në ceremonitë e rivarrimit. Vjen emocion për arsye sepse është pak a shumë te kjo familje e shkruajtur historia e Shqipërisë që nga koha e mbretërisë e deri në diktaturë komuniste, por më së thënë deri më sot. Këtu gjen figura të larta të ushtrisë mbretërore, legalist, nacionalist, adetar, të cilët shkrin pasurinë dhe dhanë gjithçka në të mirë të këtij kombi, por mos instalimin e diktaturës komuniste. Certifikat i jepet Zotit Nduaj Gjon Progni me motivacionit për kontributin e çmuar për rrëzimin e diktaturës dhe ardhjën e demokracisë në Shqipëri. I baruar qoftë emri tij. Certifikat nderi i jepet Gjon Progni me motivacionin për kontributin e çmuar në rrëzimin e diktaturës dhe ardhjes së demokracisë në Shqipëri, që akoma po lëngon së s'është reale. Vitin i dhjetë bujore, festike, avdhetore të tushbarës së mërturit, të cilët kujtohen me respekt, një njohje, nostalgji, në Nika i Mërtur, Luka Gjil, Marcini Gjakovës dhe Kosovës, për vlerat i rolat e tyre si avdhetor, trima, bujor, pumon, burrat e fjodës, besës e bidonit. Shoqata avdhetore Luka Gjini i jep familjes Progri një mirënjohje për të cilën ka dhënë një kontribut të shkëlqyer në historinë e Shqipërisë. Ta lexosh historinë e komunizmit në Shqipëri duhet të mërohesh. 228 prifta të pushkatum vetëm pse kanë besuar Zotin. Kjo është një tmerr. 146 poet të burguesur e të vrarë vetëm pse janë kundërshtar. Kundërshtarë në politikë nuk duhet me vrarë. Ti nuk duhet me pajtu, po me jo me shdu. E kemi të tjerë 50-60 persona që kanë dalë prej Kosove, me dalë Shqipëni për me mbrojt kokën, edhe në atë ko i kanë qujtë agenta Jugoslavë dhe i kanë likfidu. Janë me emën bi emën. Është një të meri madhë sëbë kur dikush e përkra regjimin e ndërhojës, kur atëherë liqë o konë jeta sa më ongë bukë. Sot me gjithë këtë pasurinë që kemi edhe lipin e nverizim. Ajo është një tmerr. Gjon Progni e Mara Shprogni dhe pse larga dheu dhanë gjithçka që Shqipëria të ishte lirë, ndërsa pasardhësit e tyre punuan dhe kontribuan që amaneti i Gjon e Mara Shprogni të realizohet dhe ata të prehen në tokën mën. Në realizimin e qëllimit tonë për sjelljen e eshtra në vendlinje, duhet të falenderoj përzemërsisht nipin tonë, Kol Pjolla, djali Nikës dhe Sofijës, nipi djali i tonës e Marashit, i cili me fisikëri u bë pjesë e kontributit financiar nga Zoti dashurisë me të mira. Një falendrim veçantë kam për familjen e Pietro Kukaj nga Raja, por me banim që nga vitin 1956 e vim në Bruxelles, ku mbaret tanë, që i shërbyen gjonit e Marashit dhe i sardiqen, një kosisht edhe ndimesa dhe në gjatë sa e kohë në mbështetjen time, të tyre ditëve qëndrimit për zhvarrosjen e eshtrave në Bruxelles, dhe në pozicionin time në aeroport për Inas. Prandaj mirënjohje për jetë për Markun, Viktorin, Gjonin e Frank Kukaj dhe Zoti i gjithë pushtetshëm, i bekoj familjarisht, si dhe drejti pas shpirti Pietro Kukaj dhe bashkëshortës tij. Një mirënjohje të thirrë kam për familjen e Nur Marashit dushmanit, të cilët janë gjetur pranë Marashit në çdo shërbim derisa vdiq. Ndaj familja e tij, paçi mirësi e mirësisë me Zotit. Si dhe gjithë shqiptarët në migrim në përcjellje në ceremoninë mbrëmtore të gjonit të Marashit në Bruxelles dhe drejti pas shpirti. Falenderim për të gjithë të pranishmit, falenderim të veçantë për princin
Lega i dytë në njohje. Falenderim për kryetarin e partijës legalitetit, Zotin Axhami. Falenderim dhe në njohje për kryetarin e shoqatës antikomuniste shqiptare, Zotin Etern Fezullahu. Një falenderim tjetër veçantë për shoqatën Dukagjini. Falenderit për gjithë miqtan, nga Përmeti, nga Borshi, nga Vlora, nga Durrësi, nga Fieri, nga Mallakasra, nga Belçi, nga Pogradeci, nga Reseka, nga Dibra, nga Tirana, nga Durrësi, edhe nga gjithë vendet e Shqipërisë. Mirënjohje për jetë. Zoti ju bekoft, të gjithëve kërkoj shumë dijes, nëse ndonjëri nga juve nuk e përshtet për mua jeni të gjithë barabartë, jam mirënjohës me familjen time për jetë të gjithëve dhe Zoti ju bekoft gjithëve. Ju aktheshën në gëzime në familjen tuaja, si dhe mirënjohje për jetë për ju gjithë pjesëmarrësit. Gjon Marashi e në progë një pacin dhe një dhjë dhe shpjerta të tyre për shoshin dhe pacin e mëshuar, si dhe të keni besim, të dashurit tonë, Gjon Marash, sepse të ty kujtojnë për jetë me dashuri dhe kënaqësi. Veprimtaria tyre patriotike dhe adetare si dhe krijimtaria tyre letrare dhe historike është një thesari i çmuar kombëtar. Gjon Marash Progni janë dëshmi e dashurisë ndaj ajo dhe lirisë, ndërsa Ndue Progni, që ishte vetëm 7 vjeç, është dëshmi e brutalitetit të regjimit komunist, i cili kishte urrejtje edhe ndaj fëmijëve.